Kjo është selia e vëmëro të pëmënis, e madhe dhe rehatshme. Për shijet mund të diskutohet, por për parat kur. Opinioni asnjëherë nuk e ka mësuar çmimin e kësaj ndërtese baroku që gjendet në qendër të Shkupit. Por hulumtimi i Shkupit ka treguar se vëmëro të pëmëneja është njëra nga partit më të pasura politike në Europë, me pronë të regjistruar në 91 fletë pronësore, në një sipërfaqe prej 33.000 metra katror, dhe me një vlerë tregu prej rreth 60 milion eurosh. Në muajin shtator të këtij viti, ata kishin 93 prona, por pasi kanë shitur dy banesa në Kiselavot, prona është zvogluar në këtë numër. Por kjo nuk është një storje për atë që shihet, kjo është një storje për fuqin, parat dhe tregtin me ndikim. Si? Shikoni hulumtimin e ri të përbashkët të qendrës për gazetari hulumtuese Skup dhe televizionit Nova TV. Jemi duke zbuluar se kur është bler prona e vëmëro të pëmënes, dhe se si partia ka arritur të fitoj lojën e pronës që është endaluar me ligj. Po, gjendemi në Saraj. Këtu është duke jetuar një trup tipik votuesi partive të bashkëqytetarëve tanë shqiptarë. Por pak nga fqinjët e dinë se prapa kësaj shtëpie, shtabit të pushtetit, gjendet një kullot të cilën e posedon pikrisht partia qeverisës e vëmëro të pëmëne. E kanë blerë në vitin 2015. Në të njëjtin fshat kanë edhe një kullot tjetër. Njërën prej tyre e ndajnë me një person privat dhe me Republikën e Maqedonisë. Pse i nevojitet partis qeverisës e një kullot? Kjo nuk është kullota e vetme të cilën e posedon vëmëro të pëmëneja. Skupi dhe Nova kanë zbuluar rreth 15 fletësh pronësore, në të cilat shihet se si kjo parti me kontratat të shitblerjes në 3 vitet e fundit ka blerë ara dhe kullota. Në fshatin Mogil, partia madje ka edhe një arë që jepet me qira. Ka blerë, por nuk ka guxuar ta bëj këtë. Ligji për financimin e partive politike është i qartë. Në nenin 6 thuhet: partitë politike kanë të drejtën e pronësisë së hapësirës afariste, pajisjeve, materialit të zyrës, automjeteve transportuese dhe pronës tjetër të luajtshme që janë të nevojshme për arritjen e objektivave dhe kryerjen e aktiviteteve të përcaktuara me statutin e partisë dhe me ligj. Nëse megjithatë partitë politike fitojnë një pronë si dhurat, që nuk është afariste, ata janë të detyruar për të shitur atë me anë të ankandit gjyqësorë. Partitë politike në mënyrën ligjore mund të fitojnë vetëm asetet e parashikuara me nenin 6 të këtij ligji. Nëse partisë politike i dhurohen asetet që nuk janë të përcaktuara me nenin 6 të këtij ligji, ato shiten me anë të ankandi gjyqësor dhe vlera e parave që realizohet nga ankandi transferohet në llogarinë bankare të partisë politike. Partia qeverisëse nuk ka ndaluar vetëm tek arat dhe kullotat. Ata posedojnë edhe banesa në më shumë ndërtesa në Shkup dhe në Maqedoni. Jo hapsira afariste, por hapsira private, e cila gjithashtu ndalohet në përputhje me ligjin për financimin e partive politike. Si ti mall për shumë qytetarë të Shkupit, është lokacioni i preferuar për blerje. Ndërtesa e ndërtuar në kuadër të këtij projekti, e njohur si City Tower, ka qenë një destinacion blerjeje për partinë qeverisëse vëmëro të pëmëne. Këtu në vitin 2014, partia ka blerë një banesë. Fqinjë të njohur partia ka edhe në lagjen e Kiselavodës në rrugën Anton Panov numër 1. Këtu banesa ka edhe kryetari i Komisionit Regulator të Energjetikës Dimitar Petrov, pastaj ish trupëroja e ish kryeministrit Nikola Gruevski Dejan Mitrevski Urko, si dhe kompania Transmet në pronësi të biznesmenit Seat Koçan, i cili nëpërmjet tregtive të sponsorizuar nga qeveria në 5 vitet e fundit ka fituar më shumë se 100 milion euro. Pjesa më e madhe e pronës është blerë në vitin 2014, ose 39 nga 91 fletë pronësore janë blerë pikërisht këtë vit. Viti 2014 nuk është vetëm viti kur vëmëro dhe pëmëneja ka blerë më shumë pronë, por edhe viti kur ata kanë arritur të blejnë më shumë ndërtime të paligjshme, të cilat janë legalizuar në periudha të shkurtra para marrëveshjeve të shitblerjes. Në fshatin e Shkupit Petrovec kanë blerë një hapësir banesore prej 54 metra shkatrorë, që është legalizuar nga Republika e Maqedonisë, vetëm një ditë para lidhjes së kontratës së shitblerjes. Në lagjen Butel, legalizimi ka ndodhur në fund të muajt shtatorë, kurse partia ka lidhur një kontratë për shitblerje në hapësirës banesore në fillim të muajt nëntorë.
Skupi dhe Nova kanë zbuluar shumë shembuj të këtill në fletat pronësore të partisë ku janë të regjistruara të gjitha të dhënat për pronën nga dita e fitimit të pronës e deri në bazën e fitimit të saj. Sa para ka mbledhur VMRO DPMN-ja në llogaritë e saj në 5 vitet e fundit? Çështjet e transparencës së financimit të partive politike janë çështjet më të hidhura me të cilat Maqedonia është duke jetuar që nga pavarësia e deri më sot. Sipas dokumenteve të pronës të gjitha partive politike, mund të arrihet në konkluzion edhe se nuk ka parti politike e cila as për sa afërmi nuk ka aq shumë pronë jo vetëm në Maqedoni, por edhe në Europë, siç nuk ka asnjë parti tjetër politike në vend që posedon pronë, të cilën ligji ndalon.